Automjeti i të ndjerit Sokolul Dashi do i nështrohet një ekzaminimi të imtësishëm në qendrën e filialit të Mercedes-Benz në Tiran, distributorit të kompanisë Gjermane që vepron në Shqipri. Vendimi për të transportuar makinën nga ambientet e drejtorisë së policisë Tiran në serviset e filialit të Mercedes-Benz, që ndodhe në autostrad, është marrë gjatë ditës së shtunë nga Prokuroria e Tiranës, dhe kjo pasi testi i parë kompjuterik i kryer nëpërmjet një laptopi, nuk ka arritur të nxjerrë të dhënat të sakta që mund t'i shërbejnë grupit hetimor. Ajo që kërkojnë hetuesit e çështjes është të dinë se çfarë ka regjistruar në momentet e fundit kutia elektronike e makinës tip Benz me targa AA003HN, me të cilën lëviste i ndjeri Sokol Oldashi. Pikërisht nga kjo njësi elektronike, nëpërmjet aparaturave, inxhinierët e Benzit kanë dhënë garanci se mund të arrijnë të rikuperojnë gjithçka, për të mësuar rreth sistemit të frenimit, shpejtësisë së makinës dhe sistemit elektrik të saj. Ndërkohë që vetë ekspertët e aksidenteve rrugore të policisë së Tiranës, nga matjet e tyre në terren, kanë dalë në konkluzionin se mjeti para aksidentimit ka qenë duke lëvizur me një shpejtësi prej 50 deri në 60 km në orë. Pritet që në fillim të javës së ardhshme, Prokuroria e Tiranës të njihet me konkluzionet e provave elektronike që do të kryejnë inxhinierët e këtij servisi. Deputeti i Partisë Demokratike Sokol Oldashi ndroi jetë 4 ditë më parë në kthesën e Krabës, në vendin e quajtur Lapidari, teksa kthehej nga Elbasani në Tiranë dhe udhtonte i vetëm me makinën e tij.